Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë hapësirë MCN në ekonomi. Do t'jene me mua Sebastian Zonjën në minutat në vijim. Do t'flasim sa i përket ndryshimit të ligjit për strukturat akomoduese në vendin ton. Kam tëftuar në studio zotin Besnik Vathi nga Shoqata e Tur Operatorëve. Kënaqësi që t'kam studio zoti Vathi. Kënaqësi edhe për mua. Sa i përket këtij ndryshimit ligjor, detyron çdo individ që lëshon me qira dhoma plazhi, shtëpi, vila apo apartamenti të regjistrojë ato dhe të pajiset me certifikat kategorizimi. Kërkuam ditën e sotme të kishim në panel edhe një përfaqësues nga Ministria e Turizmit, por pak përpara nisjes së emisionit na njoftuan se e kishin të pamundur që të dërgonin dikë ditën e sotme për të qenë në panel për këtë temë. Zoti Vathi, për ta nisur me një herë dhe për të shpjeguar edhe për publikun që po na ndjek në këto momente, çdo thot kategorizim masiv, si ta kuptojmë të ligjin e ri? Ligji në fakt është për disa ndryshime për ligjin e turizmit. Nuk është thjesht për atë kategorizimin masiv që pretendon të jetë. Natyrshëm që në tërsin e ti, ligji parashikon dhe shkon më thellë ndoshta për të detyruar apo për të kërkuar kategorizimin dhe klasifikimin që kanë të bëjnë me strukturat akomoduese ku përcaktohen se cilët janë struktura akomoduese që janë në shërbim të klientelës në këto struktura akomoduese dhe natyrshëm edhe mënyra dhe format se si do klasifikohen se cila struktur akomoduese. Ligji përgjithsisht, si thash, ka një ligj për turizmin në Shqipëri. Ligji është i rreth, besoj po bëhen rreth 10 vite tashmë që u bë ligji. Ai ligj parashikonte që do shoqërohej edhe me akte nënligjore të tjera të cilat do ta plotësonin, madje kishte edhe parashikimin që të bëj kategorizimi dhe klasifikimi i strukturave akomoduese. Gjë që edhe nga ai ligj e deri tani asnjë akt nënligjor nuk doli që ti të ishte me i plot. Përsa i përket këti ligjin në raport me ligjin e kaluar, mendoj që është më shumë një, në qofse e quajmë, përditësim i ligjit me situatën dhe me ndryshimet që ka ndodhur gjatë këtyre 10 viteve të fundit. Që kur bë ligji i ri, ne si biznese, brenda shoqatave, kuptohet kishim vërejtjet tona që në atë kohë, vërejtjet të cilat nuk morën parasysh me ligjin dhe ndoshta dolën si nevoj për të ripar ato vërejtje dhe propozime që kishim ne për të ripar për ndërtimin e ligjit të ri. Kemi një qytetar i cili ka një banes, le të themi, apo një dhomë diku në jug apo në veri të Shqipërisë, në zonë malore apo zonë bregdetare. Si ndikon ligji i ri te ky qytetar? Shiko, është folur shumë dhe është prezantuar shumë që ky ligj po kërkon të luftojë informalitetin në industrinë e turizmit apo industrinë e pritjes të hoteleve apo strukturave të tjera akomoduese. Unë mendoj që pavarësisht se ligji këtu parashikon detyrimin e çdo ambienti strukture akomoduese, duke filluar që nga apartamentet, të jenë të licencuara, të kërkojnë licencën për të klasifikuar, për të licencuar dhe për të klasifikuar. Përsëri, nuk është mungesa e këtij ligji që do t'i detyroj tashmë e tutje këto struktura të licencohen. Pasi me ligjin tregtar, me kushtetutën, çdo subjekt që bën biznes duhet të regjistrohet. Kështu që nëse ne kemi një apartament
dhe dëshirojmë të japim me qëra, është pothuajse e detyrueshme me ligjet e tjera që të detyrohej dhe të regjistrohej. E them këtë pasi problematikat që dolën gjatë dy viteve të fundit lidhur me përhapjen e disa portaleve ndërkombëtare të cilët ofronin për apartamentet me qera mundësin që këto të shiteshin në këto platforma për klientelën e huaj, këto portale e bën pa kërkuar më parë detyrimin ligjor që të ishin të regjistruara me NIP për t'i regjistruar. Qeveria, vitin e kaluar, në fund të vitit, i kontaktoi dhe këto portale vendosen me njëherë detyrim që kushdo të përfitoj nga rezervimet në këto portale, duhet t'jetë i regjistruar. Dhe për mua, ai detyrim mbaroi që me interesimin dhe detyrimin që bëri qeveria për këto portale. Tashmë, problemi nuk është që ne i kemi përcaktuar më sakt se si do ndahen me hyje, pa hyje, apo me emër bujtin, apo fjetin, apo tjetër, apo në fjeti edhe mëngjes, apo si do i quajmë hotelet shpërndara, apo që i ka përcaktuar. Këtu është e domosdoshme ai akti nën ligjor, sepse nuk mbaron vetëm me këtë përcaktim detyrimi i hoteleve. Do duhet se zbën të parashikohen si do jenë hotelet. Po çfarë pengoj që të dalin dhe akte në ligjore? Qofte ligji i parë, qofte edhe këtë plotësohet? Këtu nuk e di, mungesa ndoshta ati personit do të zgjidhte edhe këtë përgjigjen, sepse është shumë e thjeshtë të përcaktohen, të meren shembujt ndërkombëtar, akte në ligjore, sepse ky është thjesht teknik, ku përcakton që hoteli me tre hyje duhet ta ketë dhomën, le të themi, deri në 15 metra katror. Nga 15 deri në 18 hoteli me 4 hyje. E me radhë, hoteli me 5 hyje mbi 25. Po jap si shifra, për shembull. Pra, këto janë standarde teknike të cilat duhet të ulet dikush dhe t'i shkruaj, pastaj le të hidhen për diskutim dhe le të miratohen. Po përderisa kjo, janë standardet ndërkombëtare, se ndërkombëtare janë standardet. Standardet janë ndërkombëtare, po duhet të updatohen, të përditësohen, të rishikohen, edhe me kushtet që paraqet Shqipëria, sepse bëhet fjalë për një zhvillim tashmë të deri tanishëm deri këtu, dhe ky standard ndërkombëtar me të gjitha të dhëna teknike do shohë edhe realizimin e deri sotshëm të këtyre. Si certifikon dhe deri më tani atëherë hotelet dhe restorantet? Vet klasifikohen, vet, pra nëse ne shohim sot... Vejnë vet sa hyje të duan. Exakt, pra nëse ne sot shohim hotele me 2, me 3, me 4, me 5, me përjashtim të atyre hoteleve që janë brende ndërkombëtar të njohur me 5 hyje, por përsëri edhe ato kanë problematikat e veta, sepse një hotel me një brendit caktuar në një vënd mund tjetë edhe me 4 hyje, në një vënd tjetër mund tjetë me 5 hyje. Pra edhe ato kanë problematika, jo vërtet mund tjenë standarte ndërkombëtare apo brende ndërkombëtare, por çdo vend vendos... Por deri më tani i kemi vendosur vetë. Deri më tani i kemi vendosur vetë, dhe ne do vazhdojmë t'i vendosim vetë përsa ko ky ligj nuk përfundon me kaq sa që është miratuar. A që vështirë është që të sankcionohet në ligj? Jo, ligj mund të bëhet edhe nesër të rishikohet ky ligj edhe të bëhet një tjetër. Problemi është duhet të ulen organet të shkruajnë edhe këtë standard që të miratohet pastaj ky standard për këtë kategorizimin e ri. Jeni pyetur si grup interesi? E vërteta është që për ligjin u pyetëm si grup interesi. Ne kishim dhe kemi akoma vërejtje edhe për miratimet, por u morën një pjesë parasysh. Natyrshëm, unë nuk mund pretendoj që çdo gjë që do të kërkojnë bizneset
do të miratohen. Por përsëri gjykojmë që ka pasaktësi, ka probleme, të cilat ndoshta mbas 10 vjetësh do vinë të na thrasin përsëri për të rishikuar dhe për t'i parë dhe për t'i updateuar ato që ne i kemi thënë, ndoshta edhe para 10 vjetësh. Ka ndonjë lidhje që vjen pikërisht tani përpara fillimit të sezonit, punjavësh nis sezonit. Turistët e parë kanë filluar të vinë. Mos duhet ishte bërë më herët, pse bëhet tani në këtë periudhë? Dikur kemi pasur bisedime, pse bëheshin prishjet e ndërtesave, pikrisht, sa po fillon të sezoni? Shiko, kë ligji i ri, apo ligji për ndryshimet në ligjin e vjetër, sepse më shumë ka sjell ndryshime dhe nuk ka dalë si ligji i ri, ka filluar që në shtator, tetor, ne e kemi diskutuar dhe i kemi dhënë përgjigjet që në tetor, ja u morën parasysh një pjesë, u gjykuan, ngulëm këmbë për disa të tjera, përsëri u rishikuan dhe u pan. A janë në kohë? Më mirë tani se sa më vonë, më mirë tani se kur. Por ajo që mungon është akoma e dëmshme, pasi sinqerisht nuk vuanim thjesht për t'i përcaktuar se kush. Do të duhet se zbën që këto të kenë të dhënat e tyre teknike, ku do aplikohet, si do aplikohet. Nuk dihet se ku do të aplikohet dhe si do të aplikohet? Nuk ka sqarim? Sepse, e para njerë, thash, janë akte nënligjore që do të shëqarojnë. Që e përcaktojnë po. Dhe këto akte nënligjore do kenë edhe organet të cilat do bëjnë miratimin, sepse zgjidhja për të dhënë yjet, për shembull, në hotele, në vëndet të ndryshme, është e ndryshme. Diku bëhen nga shoqata, diku bëhen nga kompani private të cilat kanë standardet dhe bëjnë... Pra, diku bëhen nga organet e pushtetit lokal, diku bëhen nga organet e pushtetit qendror. Pra, kjo duhet përcaktuar se kush do bëhet, si do bëhet, dhe të dhëna teknike. Ky është problemi më i madh dhe më i rëndësishëm në këtë. Ose ka zgjidhur me staf, për shumë, do ndjeri stafin në teren ministria, inspektore, dhe do t'i shohë në teren. Ka kaq inspektor për t'a parë në teren situatë? Shiko, së pari herë, çdo hotel duhet të vetë aplikoj. Po që ta aplikoj, duhet ketë formularin. Dhe në formular, aji duhet ta ketë ku të shikoj se sa janë qarë kërkohet për t'u aplikuar në një kategori apo në një... Nëse nuk përcaktohen të dhëna teknike të se cilës, për mua është vetëm një ligjë teorik që duhet shëqërohet se zbën me aktet nënligjore ose le të bënin të plot ligjin duke parashikuar të gjitha të dhëna teknike. Sepse në shumë pjesë, për shembull, i është futur dhe bën përsëritje. Futet për kontratën e udhëtimit. Ne kontratën e udhëtimit e kemi edhe me ligjin e kontratave të tjera, të parashikuara. I futet edhe ky ligj e përcakton dhe në një 20 pika se çfarë duhet përmbaj kontrata e udhëtimit. Pra, do doja që të futej më thellë ose të shoqërohet me akte nënligjore. A, nëse ato janë duke punuar paralelisht për të nxjerrë dhe aktet nënligjore, atëherë, le të shpresojmë që ti kemi. Po, akuzën e kryeministrit Edi Rama si e sheh, që thoshte hotelet fshehin numrin e klientëve. Ka shumë probleme kjo shprehje. Pse? E para njëherë, ne raportojmë, unë kam thënë vazhdimisht që ne raportojmë, themi, 10 milion turist. Po. 10 milion nuk janë turist, janë vizitorë të huaj. Unë kam bërë disa analiza dhe për logaritje dhe unë e kam nxjerrë që Shqipëria mund të ketë, mund t'i përafroj diku ke 5 milion turistë të huaj. Gjysma janë ata tranzit që ne akoma në Institutin e Statistikave tranzitin e pyesim je tranzit apo si e edhe jo e quajmë jo form udhëtimi, po e quajmë qëllim udhëtimi. Nuk është udhëtimi tranzit qëllim. Udhëtimi tranzit është form, futem në Rinas dhe dalë në Morin. Brenda ditës,
llogaritem si turist, sepse kam pasaportë të huaj, ndërkohë kur nuk jam turist, po jam vizitor i huaj tranzit. Futem nga Morina dhe dal në kufi me Malinezi, brenda ditës, quhem turist në Shqipëri. Kur kthehem përsëri nga Malinezi dhe futem përsëri për në Kosovë, llogaritem dy herë. Po grekët për shembull apo italianët i quajnë turist këta? Jo, nuk i quajnë. Jo. Ne për shembull, po të marrim shembullin e Kroacisë. Kroacia, nëse do raportonte kështu siç raportojmë ne, për para dy viteve ka pasur 55 milion vizitorë të huaj dhe raporton 15 milion turist. Diferenca ndërmjet 55-s dhe 15-s është 40 milion. Janë 40 milion dhe këta 40 milion janë ose vizitorët një ditor, ata që quhen ekskursionist, po jo turist, ose kalimtarët tranzit. Po ne pse nuk e bëjmë të ndarje? Nuk e bëjmë, prandaj dalim tek ajo përgjigje për dhënë në atë shprehje në hotelet gënjejnë. Nuk është se gënjejnë hotelet. Nëse ne raportojmë 10 milion turist të cilët nuk kanë fjetur në Shqipëri, po janë vetëm kalimtar apo vizitor një ditor, atëhere, përse duhet shqetësohemi që gënjejnë hotelet? Nuk pas kanë gënjur. Ne kemi hotele të cilët janë sezonal, strikti, pra në mënyrë strikte, sezonal. Dhe është e pamundur që ky hotel, ti thuash, duhet ta kesh koeficientin e shfrytëzimit 100%, apo 80%. Jo më, nga 365 ditë të vitit, unë janë i hapur vetëm i 100 ditë. Këto 100 ditë, unë mund ta kem koeficientin e shfrytëzimit 100%, por koeficientin e shfrytëzimit në 265 ditë e kam 0. Dhe mesatarja mund të më shkoj diku ke 30. Pra, unë edhe të dua, nuk mund të kaloj 30-ën. Pra, nuk mund të penalizohet me detyrime, apo me a gënjejnë hotelet, a gënjejnë bizneset, natyrshëm që gënjejnë. Po kjo nuk është aq shqetësuese nëse ne do t'i kishim raportet më të drejta, raportin e numër turistësh me fjetje në për hotele. Ne kemi dhe shqetësimin tjetër, për shembull. Ka dikaster që e di realisht se sa është ky numri i vizitorëve dhe i turistëve? A ka dikaster, siç ka Kroacia për shembull, që ka 40 milion diferencë? Shiko, vendet e zgjidhin edhe me ligj, për shembull këtu është përcaktuar që duan ta zgjidhin të krijojnë një komitet të statistikave, komitet të me pjesëmarrës nga institucione të ndryshme. Që unë e quaj përsëri pothuajse një institucion i çik mbi atë të nevojshmin. Krijon një departament në Ministrinë e Turizmit, departamenti i statistikave, i cili të merret me analizën dhe studimin dhe të iniciojë në studime të ndryshme statistikore me zgjedhje për të përcaktuar realisht numrin e turistëve, netët turistike, të ardhurat që realizohen për turist, pasi unë kam pretendime për shembull që edhe ajo shifra e 4.2 miliard e dhënë nga banka, unë kam pretendime që duhet të jetë e pasaktë. Nisem gjithnjë nga numri i turistëve. Nëse ne gjykojmë që kemi, unë gjykoj që kemi 5 milion turistë, prej të cilëve nja 1 milion e gjysëm nuk na flenë në për hotele, sepse janë shqiptarët që banojnë jashtë, kanë pasaportë të huaj, hynë në Shqipëri dhe ne i quajmë turistë, flenë tek shtëpijat e tyre, pra nuk konsumojnë. E drejtë. Pra nga këta, nga 5 milion, janë angelën nja 3 milion e gjysëm. Po edhe turistët nga Kosova dhe Malizi nuk janë konsumatorë të mëdhenjë turistikë, dhe realisht që konsumojnë ngelen rreth 2 milion, që janë me pasaportë të huaj dhe që kanë net turistike dhe të ardhurat të mëdha. Të gjykosh tani që në gjithë të numër, prej 3 milion, apo 5 milion, apo 2 milion, të realizohen 4.2 miliard euro të ardhurat, ne ja kalojmë për cilësi dhe shpenzim për turist, ja kalojmë të gjitha vendeve turistike. A, po, në që fëse ne do e raportojmë me 10 milionëshin,
Okej. E kuptoj. Po në qovë se ne kemi më pak turist, atëhere nuk qënë kemi të 4.2 miliardë që. E kuptoj. Në është bashkuar në një lidhje me Skype edhe zonja Dori Kraba, si për marse në fushën e Airbnb-ve. Zonja Kraba, ju përshëndes. Ju përshëndes, gjithashtu. Dhe batë sa i përket kategorizimit 3 dhe certifikimit gjoba që parashikon ligji për gjdo struktur akomoduese, letë temi sezoni është duke njësur. Si e shë, mesurin e një si përmarse e, qëfar është duke ndodhur? Qëfar po kërkon të bëj qeveria me ligjin e ri? Qeveria kërkon të themi në të gjuhën popullore, më falin ndoshta për ta përmëndur si po të ndjerë dhjam nga pleshti. Kemi në paktën në 4 muajt, 5 muajt e fundit, kemi disa projekt ligje që kanë zënë njëri tjetrin dhe realisht është bërë pak një nga tres edhe në fushën ton të operimit, pasi nuk po dim se cilin ligjë të kapim më para për të aplikuar. Mendoj që gjitha kjo ndryshimi i ri, dëgjonim, pa tjetër jam pro formalizimit të çdo lloj biznesi apo të ardhure, por mendoj që absolutisht duhet jetë me hapa, duhet jetë në mënyrë më lehtësuese, dhe mendoj që qeveria duhet mendoj edhe për këto bizneset vogla që po mundohen të kryojnë diçka pasur nevojën që të largohen nga shtetit tyre, si që ka bërë pjesa me madhe rinisë. Po pse qëfar dëmi i sjellë këtyre bizneseve të vogla? Nuk patëm mundësim që të kishim ndikën nga Ministria e Turizmit, nuk kemi mundësi, thënë, që ta sjellim ditën e sotme, ishte përgjigje e zyrtare, por qëfar dëmi ju sjellë? Dëm nuk është, mund të themi dëm, po nuk është dhe në një, është pak kalema dhe tuash dëm, por gjithsesi. Gjëja e parë që unë mendoj që është negative dhe që sjellë në treg, është që edhe shumë njerëz të tjerë që e kam pasur vetëm një banes që jepni me qera, e kam pasur aty dhe për të mos e lënë djerë, për t'i dhënë një lloj rëndësie e kësaj banese që kam pasur. Me gjithë këto ligje, unë jam shumë njerëz që janë, po i mbyllin këto lloj shërbimesh dhe më vjen vërtet shumë keq sepse Airbnb dhe Booking, sidomos ne që jemi, jo vetëm si përmarje shtri, por kushdo që e ka si biznes, si përmarje këtë pjesë, jep një shërbim vërtet shumë të mirë, që kushdo nga turistët që vjenë në Shqipëri, ngelin realisht me kojë hapo nga mikpritja, nga pjesa e çdo gjëje, shërbimi që u bëhet, pasërtia që gjejnë apartamente. Për të njësur të pyetje që bët, dëmi i parë, ne taktohemi në disa forma. Forma e parë është që japim 12% Airbnb-a dhe Booking për çdo lloj, letë të themi, rezervimi që ne marim, duke qënë që përdorim platformën e tyre. Por posë këtyre, tatohemi edhe nga në nëntor hyri i ligjëri që tatohemi në qofë se deklaronin niptin tonë si biznese, dhe deklarohesh e vetëm për 6%. Në qofë se jo, ishte me 22% a 20% nuk e mbaj më në mos ka bëjt, plus minus, po 20 ose 22%. Pra në shtohet një taks tjetër, letë të themi nga 12 që ishim, na u po dhe 20, shkuam të 30, nga të 32-shi. Për posë kësajt, në fund të gjdo viti, momenti që ti keni njip dhe jetë një biznes, në fund të gjdo viti ti pra paguan taksa, tatim bifitimin, jo taksa, tatim bifitimin për 14%, që gjiro se ti deklaron në bank profitimet e tua që ke pasu, për posë këture taksave që unë përmonda pak më parë. Pra i bje që ne, si pas shtetit ton, të tatohemi, në më tonë të paguajmë, të tatojmë i tre fish. Oke, do thonë ju taksa e parë, nuk ka lidhe me shetin tonë, ka lidhe me Airbnb-në. Pa tjetër, po ne e paguajmë të, atëhere me qënimet, qëfar mund të ofrojmë atë shërbime që ne ofrojmë dhe përbëjmë të pa mundurën që të kenë shërbimet si në një hotel me 5 yje, të kenë pjesën e pasërtisë, të ndjenë si në shtëpi, dhe ju siguroj që nuk japim vetëm këto shërbime, po jemi bërë dhe si guid duke qënë që kushdo që vjen këtu, do gjdo gjë, gjdo informacion të ketë gati përsa i përket edhe guideve i ku mund të shkojnë dhe gjdo gjë tjetër. Mendoj që duhet kishtë masa lehtësuese absolutisht. Absolutisht duhet kishtë masa të tjera lehtësuese përsa i përket gjithë tyre ligjeve që realisht unë nuk po marë, ma të sot janë vëndu në djenë një që në pas ka dal një ligjë tjetër dhe duhet a ledzoj se për qëfar bëhet fjallë, sepse të pak të një projekt ligjë që ishte thënë në muajnë janari, ishte vetëm për këto kategorizimin, certifikatën e kategorizimin që duhet mërshin të Ministria Financës, për personet që kanë një garsoniere, një apartament, apo vetëm një pronë në emrin e tyre, që timi më të saktë. E kuptoj. Zonja Kraba tha pak më herët se, Zoti Vathi, se
po kemi mbyllje të këtyre që kanë një dhomë, që do në qënë të këtyre që kanë një booking, një Airbnb, diçka e tilë. E sheshtë që se me të vërtet po shkohet, do më thëmë po shkohet në drejtë? Po, unë sa po... Unë nuk e vej në dyshim, nuk e vej në dyshim qarë tha zonja. Nuk është thjesht ligji apo përpjekja për t'i regjistruar që mund të sjell mbylljen e disa aktiviteteve të tyre. Na taksojnë për këtë, për atë. Pra, këtu u bën bashk dy gjëra ndoshta. Sepse nëse detyrimi për t'i regjistruar si biznes, qoftë edhe dhënien e një apartamenti me qira, nuk është detyrim që lindi këtë vit me ligjin. Ka qenë dhe mbetet detyrim i përvitshëm, i çdo kohe, nëse ke diçka që e jep me qira, natyrshëm që do të paguash, ose 10% në taksës në burim, apo si mund të jetë, ose, pra, detyrimi për regjistrim është detyrim tjetër. Sjellja, ndoshta, edhe... Po, ja, ta përfundoj dhe... Por ndërkohë, përveç detyrimit për të regjistruar, është edhe ndryshimi i ligjit, se me të regjistruar si biznes, do kesh ligjin pastaj mbi 14 milion sa është ajo detyrimi që do të fillosh të paguash pastaj tatim fitimin apo tatim... Pra s'ka më bizneset të vogla të cilët e kanë tatimin zero. Po, Zonja Kraba? Vetëm do thoja se pak më parë zotria tha që ky tatim ka qënë. Zot, pa tjetër që ka qënë, po ka qënë për... Jo për pjesën e Airbnb, sëpse Airbnb-a ka qënë një biznes i ri dhe para 3 vitesh kanë qënë disa profesione që hynë në amnisti. Dhe nuk e din që ofse në mos ga boj, po me ajsa informuar jam unë, unë e di që akoma kylloj profesioni në një liqë tjetër është akoma në amnisti, dhe më si mund të bëhet një liqë kur këto profesione janë në amnisti, si ka mundësi, si pjesën e profesioneve tjera, sepse edhe kjo hytë pjesën e profesioneve tjera, si për marse edhe gjdo loj gjë tjetër. Tani, kur Kryeministri tha që deri në 2029 në këto profesione do jenë në amnisti të plot, unë nuk e kuptoj ka qënë, po pa tjetër ka qënë, ka qënë për qëra që jepen, nuk e di ato që kanë një shpime qëra, që japin në efekt bizneset gjitha këto, po jo Airbnb-t. Airbnb-a është një biznes i ri që ka hyrë, është një nërmarje e rej që ka hyrë, prej 2018-ës ka pasur Covid dhe ka filluar dhe sot. Më falë, nuk mund bëhet ligjë për Airbnb, ligjë për Booking.com, këtu bëhet fjalë që nëse ti jep një ambient me qëra të përhershme, të përkoshme, ditore, javore, ke detyrimin ligjor, sepse është biznes, ke detyrimin ligjor të jesh i regjistruar. Këtu ndryshimi, pra, sjellja në ligjë, edhe për mua, është e kotë, sepse ky detyrim ekzistonte. Gabimi ndoshta ka qenë që Airbnb-a, kur u fut në Shqipëri, nuk kërkoj a e ke këtë objekt që ti donë të javësh me qëra të regjistruar, që të marrë është ardhura. Kjo u zgjidh, asgjë tjetër. Pjesa tjetër, pastaj detyrimi për të regjistruar me ligjë, për mua ishte i kotë. Ndërsa detyrimi për të regjistruar duke bërë biznes, ka qenë dhe mbetet. Nuk diskutohet se erdhi Airbnb-a apo një kompani tjetër. Ndalemi në një hapësirë reklamash, po, Zonja Kraba, do kthehemi sërish së bashku. Shkojmë tek një hapësirë reklamash në rrugën e shikues. Rikthehemi sërish në studio të nderuar dhe shikues, jemi duke folur se i përket një mënyre të re taksimi, le ta quajmë një ligji të ri për Airbnb, Booking hotele, certifikimet, kategorizimet e reja. Siç e thamë edhe në fillim të kësaj këtij edicioni ekonomie, kërkuam edhe një përfaqësues në panel nga Ministria e Turizmit, nuk kemi mundësi të vim na njoftuan nga Ministria ditën e sotme. Kam në lidhje zonjën Dori Kraba, si për marse, dhe gjithashtu nga tur operatorët, zotin Vathi. Zonja Kraba, undalem pak më herët me zotin Vathi, kur Kryeministri tha se hotelet nuk deklarojnë klientët e tyre. Tani, me që hotelet nuk deklarojnë klientët e tyre, ju thatë që po kërkon të ndjerë qeveria dhjam nga pleshti. Pse po shkon të këto dhomat teke?
ajo që thash më para, të paktën për sa i përket domateke. Tani tek to domateke, të paktën me ligjin, projekt ligjin që më kanë lexuar në janar, më duket që duhet të marr një certifikat kategorizimi të avarë në mur, që kur të vi vëzhgusit e qeverisë, një farë mënyre, qoftë se gjen klient aty, të jenë të justifikuar për sa i përket kësaj. Ndërsa për sa i përket mos deklarimit të numrit të turistëve, për hotelerit nuk e kam, se dhe ne te hotelet futemi, po jemi në një grup tjetër duke qenë që operojmë me Airbnb dhe Booking dhe marrëdhënia kemi të ngushtë me to. Dhe çdo absolutisht çdo klient që vjen tek ne është i regjistruar në platformat Airbnb dhe në Booking, që tani bashkë me marrëdhënien që ka vendosur me institucionet e shteteve shqiptare, ka çdo gjë të regjistruar duke pasur ID-n e klientit që të vjen tek neve, me foton e fytyrës që bëhet në mënyrë imediate në momentin që hap profilin e tij kushdo që i përdor këtë platformë. Ndërsa për hotelet nuk mund të flas, nuk kam idenë se si mund të operojnë. That pak më herët faktikisht që nuk kemi 10 milion turist, kemi vizitor, por kemi ato 2 milion le të themi që vijnë dhe shpenzojnë. Si kryhet, për shembull, nëse nuk e kemi këtë zyrën e statistikave për të parë kush është vizitor, kush është turist, kush ka ardhur për ekskursion, kush ka ardhur për të kaluar, i ka kaluar rruga. Pse thon për shembull nga qeveria do të marrim 15 milion turist, 17 këtë vit, 20 vitin tjetër. Si nxjerrin këto shifra? Shiko, shifrat e raportuara janë nga Instituti Statistikave dhe Instituti Statistikave e thekson, shifrat janë marrë nga hyrjet në kufi, në pikat kufitare. Pra, nëse ne i futemi, pra në përmjet sistemit Teams, kush regjistrohet për hyrje për dalje, dhe nga Ministria e Brendshme duket tërhiqen të dhënat sa kanë hyrë gjatë vitit dhe nxirret shifra e vizitorve të huaj. Problemi është që kur raportohet, duhet të ndahet dhe të veçohet. Dhe prandaj është Ministria e Turizmit. Ministria e Turizmit nuk është thjesht të numroj çfarë i sjell Instituti i Statistikave apo Ministria e Brendshme në hyrjet në kufi. Hyrjet në kufi janë hyrje të thjeshta, hyrje dalje. Turisti është turist, a i që kalon të pakton një natë fjetje në vëndin e vizituar. E se këtë pak më herët, si e shenë ndërtimi në një komiteti, le temi? Pra, do ndërtojmë një komitet vetëm për të gjetur se sa kemi turistë. Shiko, për me shpërndar përgjegjësinë, krijo komitet ndër dikasterial edhe natyrshëm, kur nuk do të kesh. Një departament në Ministrinë e Turizmit, si që ka Franca, si që ka Bulgaria, si që kanë vëndet e tjera, i cili pastaj vetë, duke për analiza mujore, apo duke paguar ministria, institute, apo institucione private, të cilët bëjnë vrejtime me zgjedhje, kalkulime, është shumë e thjeshtë për të nxjerrë, duke bërë logaritjet në kufi. Shkohet në kufi, numrohen sa kanë hyrë sot, pyeten ku do shkosh, do shkoj në Rinas, okej, logaritë. Bëhet logaritja ditore, nxirren të dhënat, ashtu siç bëhen vrojtime statistikore edhe për zgjedhjet, me 1000 veta vrojtim statistikor, nxirrin konkluzione edhe për votimet, si do votohet, si edhe me vrojtim statistikor, në kufi mund të nxirren të dhënat të sakta, sa janë tranzit, që është problemi më i madh. Tjetra, mund të nxirret sa janë ata vizitorët një ditor të cilët hynë në mëngjes në Sarand dhe dalin në dark nga Saranda. Nuk janë turist, janë ekskursionist. Hyrjet me kroqere që lëvizin dhe ikin, edhe këta quhen ekskursionist. Hyrjet nga Shkodra që janë ekskursionist. A i dini ju se në shifrat këto 10 milion, kanë dalë që kanë qënë 620.000, 630.000 vizitor të huaj, që ne i konsiderojmë turist, nga mali zi. Unë nuk besoj se kush, se ne kemi më shumë se sa 20.000, 30.000 turist nga mali zi. Pjesa tjetër janë ata që fluturojnë në Tiranë, sepse në mali të zi janë vërtet dy aeroporte, po nuk ka më shumë se 20 destinacione direkte
me fluturime direkte. Nga Tirana mund të jenë rreth 80-90 destinacione direkte. Nga Tirana shkohet në lindjen e mesme direkt. E qartë. Nga Tirana ka fluturime në Barcelonë po shkon deri në 2 herë. Në Londër ka 7-8 herë gjatë ditës. Në Rom ka 6 herë. Pra këtu bëhet fjalë që Tirana, aeroporti i Tiranës po kthehet në aeroport rajoni dhe ne do të kemi pastaj jo 14, po ndoshta edhe 17 milion. Në qoftë ne do fillojmë ti llogarisim si turist, natyrshëm që ne s'kemi hotele, ne kemi turist. Ne s'kemi rrugë, ne kemi turist. E në rritën çdo vit. Hotelet nuk rritën. Ne në rritën me 30%. Te kjo pik, Zonja Krava, ka një ankes nga hotelierët, janë kronika cilët i kemi transmituar edhe në MCN, dhe ankesa është e këtill. Ne paguajmë taksa dhe tatime, thonë hotelierët, duhet paguajmë staff, i kemi të gjitha, duhet i kemi në regull, kur në vinë nga autoritetet ligjzbatuese. Në krahun tjetër, Airbnb-a ka qenë pa taksë, nuk paguante, thjesht i merrte parat i fustën xhep. Si e sheh? Jo, nuk është, absolutisht nuk është e vërtetë, sepse ndryshe nga hotelet, që mund t'i vi kushdo nga kudo, pa pritur që të gjejnë diçka realisht nga to review që ne kemi marrë, pa pritur që të gjejnë një shtëpi që është e pastër e sigurt me të gjitha kushtet që mund të gatuajnë çdo gjë. Përsa i përket pjesës së punonjësve, dhe ne kemi punonjës që na mbajnë pjesën e mirëmbajtjes së apartamenteve, menaxhimit accountëve që ne kemi, kemi ekonomisë dhe ne. Kështu që patjetër dhe ne kemi dhe jemi për më tepër, jemi pothuajse me çmimin nëse për shembull unë kam 8 kaçet. Hoteli që është përprim me një dhomë ka 70-80 euro. Unë kam 40 euro, janë gjysmë për gjysmë me çmimin. Kështu që nuk është as pak e vërtetë, nuk qëndron as pak pjesa e ankesës hotelerive dhe zotërisë që është edhe kryetari i kësaj shoqate. E kam ndjekur dhe unë dhe absolutisht nuk qëndron absolutisht asnjë ankesë. E kuptoj. Edhe një pyetje për ta mbyllur, për të shkuar në një pikë tjetër. Si e sheh këtë krijimin e komitetit që kërkon të bëjë qeveria për të matur se sa turistë do të hynë në Shqipëri? Është e njëjta pyetje që i bëra dhe zoti Vathi. Mua jam pak skeptike me thënë të drejtën, sepse nuk e di se sa mund të funksionojë gjitha kjo. Mendoj që do duhet shumë punë për të evidentuar të gjithë turistët që hynë në vendin tonë dhe ato që mund të quhen turistë, ato nuk e di se si do të evidentojë shteti me thënë të drejtën. Jam goxha skeptike për këtë ndërmarrje, por qoftë shteti thotë që mund ta bëjmë, patjetër ne jemi gjithmonë pro çdo lloj gjëje që formalizon edhe numrin e turistëve, edhe shumë gjëra të tjera. Për sa i përket ekonomisë. Kur të vinë dhe të trokasin tek dera juaj për të marrë numrin e personave që kanë ardhur, për të marrë, nuk e di, disa të dhëna të tjera, jeni të gatshëm për t'ia dhënë? Domethënë çfarë ndodh në këtë lloj rasti? Numrin e turistëve që vinë në apartamentet që unë menaxhoj, që i kam të mia, ato e kanë aktualisht, duke qënë që shteti shqiptar mua më taton mbi këto të ardhura që unë marrë nga këto turist që vinë dhe përdorin apartamentet e mija për akomodim. Kështu që nuk kam absolutisht, jo vetëm unë, pa askur që operon me prandaj quhen, kam marrë dhe imrin Airbnb, sepse apartamentet tona funksionojnë lidhur ngushtë me Airbnb dhe Booking, me këto dy platforma. Tani që është bërë të formalizimi i gjithë edhe platformave dhe punës tonë, pa tjetër që çdo klient që vjen tek ne për çdo natë është i regjistruar, siç e thashë më parë, kështu që shteti shqiptar në momentin që do bëj punën siç ka firmosur edhe marrveshjen me Booking, i ka absolutisht të gjitha të dhëna tona i ka në sistem. Për sa i përket sa fitojmë taksave që paguajmë në Airbnb dhe sa është numri që ne akomodojmë në muaj për sa i përket gjithë këtyre turistëve që vinë dhe rrinë në shtetin tonë. E kuptoj. Unë ju falenderoj që ju kisha në këtë lidhje. Faleminderit juve. Ishte kënaqësi edhe për ju që ju kisha në studio. Kënaqësi edhe për mua. Zonja dhe zotrinj, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë hapësirë më të cënë ekonomi. Ju faleminderit për vëmendjen. Bashkë miru pafshim.